Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha nga qyteti Korçës mos dekretimin e ministrit të Brendshëm Sander Leshi nga presidenti Meta, propozuar nga Edi Rama, cilësoi si dëshmi e krizës politike dhe morale e qeverisjes së vendit. Presidenti ka kompetencat e tij kushtetuese, është detyra e tij t'i japë edhe të gjithë aspektin kushtetues të dekretit apo të mos dekretimit të ministrit të Brendshëm të propozuar nga Edi Rama. Një gjë është e sigurt që lëvizja e arshme në atë që nuk është loj shahu, por loj me fatet e shqiptarve, është duhet jetë largimi vetë Edi Ramës. Rënja e ministrit tretë propozuar nga Rama është dëshmi e krizës thellë politike, morale dhe mos qeverisjes vendit për shkak të bashkëqeverisjes me Krimin. Kreu i demokratëve, edhe gjatë takimit me qytetarët e Korçës, kur shfalosi platformat ndarja politikës me Krimin, dekriminalizimin zgjedhjeve, dhe lufta kundër korrupsionit e vuri theksin tek domosdoshmëria e largimit të kriminalëve nga politika. Këto platforma, të cilat do të pasurohen nga debati dhe bashkëbisedimi me qytetarët, janë baza e veprimit. Dhe të vëna në jetë, ato do të ndryshojnë një herë e përgjithmonë situatën në Shqipëri, do të ndikojnë në hapin e rrugës saj drejt bashkimit evropian, zhvillimin ekonomik dhe mbi gjitha në kthimin e qeverisjes në duart e qytetarëve dhe jo të një grushti kriminelësh, banditësh dhe oligarkësh. Deputeti i Partisë Demokratike Uerd Blykbashi thot se pastrimi politikës nga Krimi nis nga vota. Bashkimi Evropian flet për nevojën për të goditur dhe çmontuar rrjetet kriminale. I shërben Edi Ramës, procesit më të rëndësishëm politik demokratik zgjedhjet ja ka dhënë këtyre bandave me qëllim vetëm t'i japin pushtetin dhe ai më pas vazhdoi të ndajë pushtet me ta. Ndërkohë që deputeti Gazmend Bardhi u bëri të ditur qytetarve se kanë hartuar një projekt ligj antimafia me qëllim goditjen e aferave korruptive jo vetëm në 5 vitet e fundit, por në 27 vite demokraci. Jo vetëm gjatë këtyre 5 viteve, por gjatë 27 viteve, çdo kontratë publike, nëse provohet që është rrjelloje akteve korruptive, paratë përftuara qoftë nga kompania private, po qoftë nga zyrtari publik në mënyrë korruptive, do duhet t'i kthehen qytetarëve. Tabaku e vuri theksin të abuzimi me paratë dhe pasuritë publike, të cilat sipas saj reflektohen në ekonominë e çdo qytetari. Ne po i prezantojmë këtu si një plan pune, si një masë imediate për t'i dhënë zgjidhje një herë për gjithmonë blerjes dhe vjedhjes së zgjedhjeve, krimit në politikë e për ta përkthyer këtë në mundësi reale ekonomike për të gjithë ju, për fermerin, qytetarin, studentin, mësuesin, inxhinierin, në fund ditës për gjithë qytetarët e ndershëm. Demokratët pas Korçës, platformën për pastrimin e politikës nga Krimi, do prezantojnë në qytete të ndryshme të Shqipërisë, me qëllim pasurimin e saj nga diskutimi me qytetarët.